Shumë turistë të cilët preferojnë të vizitojnë qytetin e Gurt për disa ditë pushimi, kohët e fundit po zgjedhin edhe të banojnë në Gjirokastër. Agjenti mobilar pohojnë se dhënia me qira afat shkurtra të banesave, kryesisht në lagjet e poshtme të qytetit, po njeh një rritje nga viti në vit. Dhe zona këtu poshme, në fjala gjatë 18 shtatori, ka goxha kërkesa dhe këtu. Për me qira më shumë është pjesa e Greqisë, në fjala shtetas, qoftë grek, qoftë dhe shqiptar me banim dhe duke ardhur, duke u rikthyer. Deri tani në këtë moment që po flasim. Bizotërojnë shumë të huaj në qytetin tonë, me punë, me biznes, me mire me turizmin, ka goxha. Aktualisht një problematik që agjenti mobilar ngrihen është se ka mungesë të shitjeve të apartamenteve në lagjen 18 shtatori, pasi pronarët po preferojnë të nxjerrin në dhënie me qira ditore. Nuk ka shumë shitje, është reduktuar shitja të pasurit palueshme për zonën e lagjes 18 shtatori, kryesisht. Arsyeja është sepse të gjitha këto apartamente vendosen në Booking dhe Airbnb dhe gjithë familjet gjirokastrite që janë të rinj që ndahen ose që krijojnë një familje të re, qoftë të ardhur që ka goxha shumë të ardhur, nuk harim dot që e para të gjejmë një banesë për të jetuar me qira, qoftë për shitje. Është shumë e vështirë. Gjirokastra tashmë është kthyer në një ndër qytetet që po tërheqë gjithnjë më tepër vizitor vendase të huaj, të cilët kanë mundësi të njihen me bukurinë, traditën e kulinarinë që qyteti i Gurt ofron.